Makineritë, vjetra e pandemia COVID-19 nuk ndikuan tek korporata energjetike e Kosovës për të prodhuar energji të mjaftueshme elektrike. Bile nga KEK thonë se në tremujorin e tretë të këti viti kam prodhuar rrym edhe më shumë se që kishim planifikuar. Termocentrali Kosova A ka realizu 107% në kuartalin e tretë planin e vetë të prodhimit, edhe për kundër vështirësisë, për kundër vjetërsisë që ka, dhe në anën tjetër po ashtu edhe termocentrali Kosova B, i cili ka realizu planin e vetë rreth 116%. Imiri thot se KEK për këtë periud ka arritur që gjithashtu të furnizoj me energji termike termokosin nga bloqet e termocentralit Kosova B. Për krejt këtë pun, Luigi Miri, që ushtron detyren e kryeshefit ekzekutiv në KEK, merita t'u jep punëtorve të korporatës. Të gjithë punonjësit e korporatës energjetike të Kosovës, të cilët kanë bërë maksimumin e mundshëm, duke i kursyer edhe kolegët e tyre, të cilët kanë qenë me smundje kronike, duke i liru prej vendeve të punës dhe duke umbulu puna e tyre prej kolegëve tyre, të cilët nuk kanë lënë me uni mungesa e tyre. Nga korporata energjetike njoftuan se projekti i financuar nga Bashkimi Evropian për vendosjen e elektrofilterave dhe denoksit për shkak të situatës epidemiologjike në vend është shtyrë për vitin tjetër.